Miqtë e mi, sot për ju sjell një pjatë të kompletuar, oriz me perime dhe soja, pra një recetë më ndryshe se sa receta që i mësuar zakonisht i përgatisim. Orizin mbetet një ndër ushqimet më të pëlqyera në të gjithë botën, por ka receta të ndryshme të përgatitjes së orizit. Në qoftë se e provoni këtë mënyrë, besoj që do mbetet e preferuar për ju dhe të përgatisni edhe shumë herë të tjera. Fillimisht orizin e pastrojmë mirë dhe e kullojmë në një tigan shtojmë. Një lugë të mbushur plot gjalp apo më saktësisht 50 gram gjalp, e shkrim gjalpin në temperaturë mesatare. Pastaj shtojmë orizin e pastruar dhe të kulluar më parë. Orizin e skuqim për të paktën 10 minuta vetëm me gjalpin. Pastaj shtojmë 300 gram perime të përzierë. Po ashtu edhe me perimet e skuqim për pak minuta, pasta i shtojmë krip, piper të zi, veget dhe piper të kuq. Te korizi shtojmë një lugë gjelle soja. Pra në këtë recet, soja është që jep një shije më ndryshe dhe e bën më unike këtë recet të orizit. Te orizi shtojmë 450 ml ujë, e përzim e ulim temperaturën dhe e zim në temperaturë të ullët derisa të shterohet i gjithë ujë. Por çdo recet të veçantë gjithë e dim që e bën mishi i freskët, mishin e freskët e gjeni tek dyqani Meli në Prishtinë, dyqani specializuar për mish të freskët dhe produktet e përpunuara të mishit. Ja vlen ta vizitoni sepse aty do gjeni dhe shumë lloje të ndryshme të mishit të freskët. Për të përgatitur këtë recetë un kam përdorur rreth 700 gram mish, viçi, pra mishi të jetul. Mundësisht padjan. Mishin e prejmë në këtë mënyrë apo mund t'a prejni si pas dëshire. Në copa më të vogla apo më të mëdha s'ka shumë rëndësi. Pra edhe orizi tashmë është përfunduar. Do e fikim zjarin në një tigan më të madh shtojmë prap një lugë gjalp. E shkrim në temperaturë mesatare. Shtojmë mishin e prerë. E skuqim për disa minuta derisa të ndrojë ngjyrë. Pastaj tek mishi shtojmë 300 gram këpurdha të prera. Tek mishi shtojmë krip. Shtojmë një lugë gjelle soja. Shtojmë një lugë gjelle mjalt. Pra është një kombinim fantastik për përgatitjen e mishit. Në një enë tjetër shtojmë ujë të ngrohtë dhe 2 kocka koncentrat viçi. Ujë ngrohtë apo i nxehtë në këtë rast shërben që të shkrihet kocka. Shtojmë fara susami rreth 2 lugë gjelle. Shtojmë 2 lugë gjelle pure domatesh. Pra puren e përzim me kockat dhe ujin. Ku i kemi shkrirë kockat më parë. Këtë salcë e kalojmë tek mishi. E mbulojmë dhe lëmë të zihet në temperaturë të ullët. Ka fundi mund të shtoni majdanoz të freskët, rigon apo ndonjë erës tjetër që e keni të preferuar. Pra tashmë edhe mishi është i gatshëm. Koha e zirjes varësisht nga mishi. Sa është zbutur, aty do e provoni dhe vetë.
Pra është një recetë që përgatitet lehtë, shpejt, por shumë e shijshme. Vërtet më një shije unike. Mund ta përgatisni për fundjavë apo në qoftë se keni planifikuar të ftoni edhe miqtë tuaj. Pra kjo ishte receta për sot, uroj të jetë edhe pëlqyeshme për ju. Miru ta kofshim recetat të radhës.